Varet, je qëndërmbrojtëse. Po unë jam qëndërmbrojtëse. Luan futbol të pastër? Përpiqem. Përpiqemi të bëjmë më të mirën. Përgjigje, përgjigje, përpiqem se ndaj faull e bën, që mbrojtja duhet. Po tani futbolli ndonjëherë është edhe hile loje, kështu që. Është roli që luan, kështu që patjetër. Që ne përpiqemi të bëjmë më të mirën. E si janë femrat që ndërmbrojtëse, se meshkujt thonë që janë çik. Femrat? Si janë femrat? Po ku di, unë nuk e di. Unë e di. Si, si, si ishte... Pasaj, është edhe një gjithë që femrat janë gjithmonë pushtuese. Mua më përqejo vajza, më përqejnë tani mos shkoj meshkuj, tha. Po pra? Mua më ngrën femrat, tha. Po pra shikon? Këto po të mani timonin e makinës nuk pyetin për meshkujt, po të mani shpisë pyesin, tani po mani dhe futbolin, nuk pyesin për meshkujt, tha. Nuk me ispiron. Video të lejtar, është e vërtet që Shani në loj? Dakor, të zdi se. Unë mendoj që kjo ka të bëjë më shumë me karakterin e lojtarëve përgjithsisht. Unë jam një person që... Jam një nga ata persona që mund të bëhe me nerva, ose po nuk është që Shani në furse, ato nerva ti kam... Jam nga ata tipa njerëzit që i mbaj për brenda, nuk është që... Nuk përta thash mos e personalizo, jo, se dhe ne kur... Ne jemi këtu në jenë në pun, nuk në shkon në jenë në gjë mirë dhe... Jo, nuk është fare për të personalizo, lasin për fushën të rësi. Përgjithsisht po, se... Eksiston tja. Po, normal që eksiston tja, futbolin është loj nervash. Êshtë loj nervash. Sepse kam vajt në indeshje, Shani Goxha. Brenda, lojtarët, më që loj. Po dakord, më dakord, s'është ndonjë nuk është personale, është thjesht. Nuk për vajzat janë futbollistë janë më të përmbajtë. Tani është po, janë. Pastaj mendoj se është edhe me karakter. Për vajzat, për gazetarët dhe moderatorët, mos dish për tani futbolli është futboll, nuk është muzikë klasike. Si? Futbolli është futboll, nuk është muzikë klasike. Pse ndryshon njeriu në fushë dhe jashtë, ha? Patjetër. Sepse aty rritet, ku diun, qarkullimi i gjakut. Adrenalina, adrenalina. Nuk jam me gjitha. Futbollist po nuk shave, nuk bosh, do thonë. Kështu që edhe Katerinën si them, aty në fushë. Rëndësi ka t'jabë është më të mirën, nuk vinë rejë këto të sharë. Mos e mbas fushës. Puna është... Ka ngele në fushë zakonisht.